Teksa dimri ka trokitur dhe temperaturat janë ulur ndjeshëm, sigurimi ngrohjes është kthyer në një sfidë për qytetarët e Lezhës. Çmimi i druve të zjarrit është rritur duke variuar nga 6 deri në 8000 lekë metër kubi, ndërsa edhe ngrohja me korrent apo me gaz, qytetarët thonë se është e papërballueshme, pasi është rritur kostoja jetesës dhe të ardhurat janë të pakta. Në këto kushte, kushësimi dhe ngrohja me rroba është e vetmja zgjidhje. Druskos nuk krijohet. Energjia diçka shtrejt, atëherë më çfarë mundot? A gazi nuk ka. Dini ju se puna gazet. Është rrezikshëm që milion tona jashtë, ja të gjitha jashtë përdorimit. Ne unë të kujtojm, ndohem me korrent. Nuk e shfrytëzoj shumë, e fik, rrim padanie, se unë plak jam. Në vëllë, sa është e sarë gjimë, me 90, 100 kilovat, a gjojnë mujtën. Kënë e blirë dëtër unë, sa së tajnë, sa së ke ide, përbalujim sa të dalin, 70.000. Një kam blirë unë, 12 rëgumë. Zotën të shi e majnëz për i kalamajve. Unë dhejmë me korend. Për delë se kemi gjenje në ashtu që në delë, për tjerëve nuk ju delë se zashtë. Dhe këtjerë, fatura mu jore shkën të ishin e 20 për baluk. Unë tani jam pensionë, e se kështë për baluk, me qenë se fmit punojnë e këta punojnë për kraja fmive të ashtë dhe rukë. Prej të pak të një jave, temperaturat janë ullur ndjeshëm, duke bërë që përdorimi mjetëve ngrohëse të jeti domosdoshëm për qytetarët. Ndërkohë ngroja për baldimrit është një nga temat kryesore që po diskutohet në Evropë, pasi kriza energjetike dhe mungesa gazit rus në kontinent ka krijuar pasiguri të mëdha.